Qyteti tretë më i madh i Polonisë Wrocław për përgatitje që niveli ujërave të arrijë kulmin me të dhëna të hershme që mbrojtja e tij po reziston, pasi përmbytet më të rënda në të paktën 2 dekada, shkatëruan Europën qendrore këtë javë. Valja përmbytjeve që ka zhytur rajonin kufitar polako-çek që nga fundjava arriti në Wrocław gjatë natës, por fillimisht nuk pati shenja të dëmeve serioze. Është shumë herë për të njoftuar se rreziku në Wrocław është kapërcyer, tha kryeministri Donald Tusk gjatë një takimi me ekipet e krizës. Do të preferoja që të tregohemi të matur dhe të përpiqemi të amendësojmë se si do të rrjedhë situata, tha ai. Ushtria tha se 16,000 ushtarë po ndihmonin në rajon, së bashku me policinë dhe mira vullnetar. Tusk po përgatitet të takonte presidentin e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, dhe lider të tjerë të shteteve të Europës Qendrore, të goditura nga përmbytjet të ëndën, pasi shiat lanë një gjurmë shkatërrime nga Romania në Poloni. Të paktën 24 persona kanë vdekur, prej të cilëve 5 në Republikën Çeke, 7 në Rumani, 7 në Poloni dhe 5 në Austri. Përmbytja ka mbuluar me balë dhe mbeturina qytetet, ka shkatëruar ura, ka zhytur në ujë makina dhe ka lënë autoritetet dhe familjet me një faturë të frikshme të dëmeve që do të arrijë në miliarda dollar. Von der Leyen do të vizitojë Wrocławin pasdite për të takuar Tusk dhe kryeministët e Republikës Çeke, Slovakisë dhe Austrisë, me të cilët do të diskutojë për ndihmat që i nevojiten rajonit.